Projekti qeverisë për përfshirjen e bizneseve të vogla brenda skemës së TVSH ka bërë që kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha të dalë të takojë përfaqësues të biznesit të vogël. Në bashkëbisedimin me kryetarin Basha, biznesmenët u ankuan për gjobat e tatimorëve dhe vështirësitë që hasin. U habitën vinë nga gjobisin neve, nëse ne nuk e çëm mallin jashtë shtetit, ne e marrim ne kundërbanda bota ne, se bënë biznesi vogël 500 lekë gjobë për çfarë kupon. Unë rasë do me shkruaj 200 lekë, gabim mund ta bëj 2000 lekë, ose 200 lekë, 500 lekë i gjobë. Keni gjuhë që duhet me të futë në skemë të vëshës? E di, ajo është dom joni shumë edhe i popullit. Është në dy kratë. Sa do është e shkafën të ipotër 20% të vëshës? Në masë të gënëri e ka 100%. Dëshkërë 700. Popullit, sidomos popullit nuk ka mundësi të që të paguaj as 500 lekë atë kafe. Më zërë se e pini kafe, që la vinë, ose i gjithë tjetër. Kafe është ba elementarja, po ushimi, po tjetëra, po tjetëra. Më thëmë, me këtë që është të bon, haj, është skandal, fare skandal. Nuk e di. 500 lekë që është kafën, do ta çojë 700 pra popullit. Po e çove 700 kafën në çfarë? Ska për të njëri, ska për të njëri më këtu. Unë veç ti vë çepenit edhe hapet kur vi Lulbasha në pushtet. Ska atje edhe gjë këtu. Pasi dëgjoi shqetësimet e tyre, lideri i opozitës Lulzim Basha u tha biznesmenve se projekti i tij është që bizneset me xhiro deri në 120 milion lekë të vjetra në vit nuk do të përfshihen në skemën e TVSH. Përfaqësuesit e biznesit të vogël që takoi kryetari i Partisë Demokratike thanë se tatimi mbi vlerën e shtuar për ta do të thotë falimentim.